Kjo ishte pamja e lumit drin në Lezhë pas ditën e së dielës. Shtrati i këtij lumi të ngjante me një landfill mbetjesh, pas rreshjeve të shiut që përfshin zonat malore të Lezhës dhe Shkodrës. Sikurse shihet edhe nga pamjet, në ujë ndronin qelç, plastike, materiale të tjera. Beturinat përshkojnë rrjedhën e lumit dhe më pas përfundojnë në det, duke krijuar një ndotje të madhe dhe një panorama pak të këndshme në këtë periudhë sezoni turistik, ku numri i pushuesve është gjithnjë në rritje. Shkaktari i kësaj ndotje është vetë dora e njeriu, që hedh mbetjet jashtë vendeve të përcaktuara, që me shtimin e prurjeve në kohë rreshësh merren nga rrjedha ujit. Kjo është një problematikë e vazhdueshme, çka tregon edhe dështimin e institucioneve përgjegjëse në menaxhimin e mbetjeve urbane.